këta të korruptuarit duhet me u solidarizu me këta që tashmë kanë fillu hetimet ndaj tyre. Hetimi i kësaj çështje, sidomos te energjia elektrike, është shumë më komplekse se sa hetimi i një çështje që mund të jetë aferë korruptive. Për vetëm 6 orë, përmes një transaksioni të vetëm, çmimi i transmetimit u rrit nga 2 euro në 798 euro, pra për megawatt, duke i kushtuar buxhetit të Kosovës mbi 1 milion për vetëm disa orë. Të nderuar përfaqësues të mediave, të dashur qytetarë. Publikimi i raporteve zyrtare për shitblerjen e energjisë elektrike gjatë vitit të kaluar ka konfirmuar atë që Partia Demokratike e Kosovës ka denoncuar vazhdimisht që nga fillimi i mandatit të qeverisë që tashmë është në detyrë. Pra që në sektorin e energjisë janë kryer dhe po kryhen abuzime dhe keqpërdorime të rënda, që kërkojnë themelimin e një task force nga Prokuroria Speciale me qëllim hetimin e këtyre krimeve dhe abuzimeve. Me shqetësim të thellë i kemi analizuar të dhënat që dëshmojnë kosto jashtëzakonisht të lartë për bartjen dhe blerjen e energjisë elektrike të realizuara me çmime marramendëse. Pra, për vetëm 6 orë, përmes një transaksioni të vetëm, çmimi i transmetimit u rrit nga 2 euro në 798 euro, pra për megawatt, duke i kushtuar buxhetit të Kosovës mbi 1 milion për vetëm disa orë. Ky është shembulli më i qartë i një keqpërdorimi të paprecedent në historinë e tregtimit të energjisë elektrike në vendin tonë. Miliona euro brenda një dite të vetme kanë përfunduar në xhepat e kompanive të lidhura me këtë qeveri, përmes ankandeve të kurdisura dhe ofertave të porositura. Edhe më shqetësues është fakti se çmimet e realizuara për blerjen dhe bartjen e energjisë elektrike janë shumë më të larta se sa ato në vendet e rajonit, siç është në Shqipëri, Maqedoninë e Veriut dhe në Bosnjë Hercegovinë. Përballë këtyre fakteve, institucionet përgjegjëse, si Zyra e Rregullatorit të Energjisë Elektrike, KOSTT-i dhe vetë shefi i këtyre, pra kryeministri në detyrë, zoti Kurti, kanë heshtur në mënyrë të pajustifikueshme. Në fund, pasojat e këtyre skemave kriminale dhe të dyshimta po i paguajnë qytetarët e Republikës së Kosovës, një pjesë nga xhepi i tyre dhe një pjesë nga taksat përmes buxhetit të Republikës së Kosovës. Pra, përderisa në njërën anë kemi dy apo tri kompani që janë duke fituar miliona euro në këto kurdisjet e këtyre ofertave dhe këtyre tenderëve, në anën tjetër e kemi një vendim të Zyrës së Rregullatorit të Energjisë që nga 1 qershori i vitit 2025, pra për 3-4 ditët e ardhshme, nxjerr në treg të lirë, siç thotë në treg të lirë, sepse treg të lirë nuk ka, të energjisë elektrike, mbi 1300 biznese që kanë dhjetra mijëra të punësuar dhe që kryesisht janë prodhues tonë vendor që prodhojnë qofshin ato ushqimet që konsumojnë baza ditore apo materiale ndërtimore e kështu me radhë. Pra, çka do të thotë në treg të lirë? Ne kemi 11 ofertues të licencuar, por në fakt vetëm njëri nga këta të licencuar ofron shërbimin, pra për shitjen e energjisë elektrike. Dhe çmimi i energjisë elektrike për bizneset tona, për 1300 që janë kryesisht, siç e thash, prodhues, rritet rreth prej 250 deri në 300%. Pra, mund të imagjinoni që tani po kërcënohet humbja e vendeve të punës të dhjetra mijëra punëtorëve në ekonominë tonë, edhe ashtu të goditur jashtëzakonisht shumë gjatë këtyre viteve, dhe në anën tjetër Kosova po bëhet një treg shumë atraktiv për prodhues në rajon dhe kryesisht, fatkeqësisht, prodhues serb. Pra, po i mbyt prodhues vendor dhe po hap tregun për prodhimet e huaja edhe kryesisht, fatkeqësisht, prodhime serbe. Sot, Partia Demokratike e Kosovës kërkon auditim të jashtëzakonshëm nga zyra e auditimit dhe nga auditorë të jashtëm për të analizuar mënyrën e zhvillimit të ankandeve dhe bazën ligjore, subjektet që kanë përfituar, si dhe çmimet edhe shumat e paguara në këtë periudhë. Pezullimi i menjëhershëm i këtij vendimit për daljen e bizneseve në treg të lirë deri në një periudhë të përshtatshme kur vërtet në Kosovë do të krijohen kushtet që të kemi treg të lirë, sepse tashmë nuk ka treg të lirë, sepse është vetëm një ofertues i cili mund t'i furnizojë prodhues tanë vendor me energji elektrike. Pra, të nderuar media, të nderuar qytetarë, 1 qershori është një ditë, në rast se ky vendim nuk do të pezullohet, është një ditë e zezë për ekonominë e vendit tonë, sepse nga ai moment pra prodhuesit tonë vendor do të shikojnë mundësitë e zhvendosjes së fabrikave tyre jashtë Kosovës dhe në anën tjetër fatkeqësisht tash Kosova do të jetë një treg jashtëzakonisht i mirë për prodhues të tjerë e fatkeqësisht sidomos prodhues nga Serbia që Qeveria e Republikës së Kosovës së bashku me zyrën e rregullatorit të energjisë elektrike po ja u mundsojnë një gjë të tillë. Ne e kemi bërë të qartë. Ne kemi marrë pjesë në të gjitha iniciativat që janë ftuar me qëllim të daljen nga kjo krizë. Ne nuk i kemi mohuar asnjëherë të drejtën e atyre që kanë të drejtë të propozojnë si partia e parë kryetarin e kuvendit. Mirë po, siç e kemi thënë në vazhdimësi, është hera parë që një pakicë parlamentare, pa i pas numrat në kuvend, tenton ta zgjedh kryetarin e kuvendit. Nuk ka ndodhur ndonjëherë që pakica parlamentare me zgjedh kryetarin e kuvendit. Por nuk kemi pas. Gjithmonë kryetari i kuvendit është zgjedh nga koalicioni që ka arrit me i pas numrat e mjaftueshëm edhe me votu qeverinë edhe kryetarin e kuvendit. Pra, këta duket qartë që nuk i kanë numrat e mjaftueshëm për t'i kriju institucionet dhe rrjedhimisht as për t'i zgjedhur organet e kuvendit që është kryetari i kuvendit dhe pastaj nënkryetarët e kuvendit. Pra ne kemi dhënë për te kemi shku më larg se sa të tjerët e kanë bërë të kaluarën, apo vetë partia në pushtet. Ne kemi dhënë, kemi paralajmëruar që ka disa prej figurave tyre që edhe mund t'i votojnë, që të jetë për kryetar apo kryetare të kuvendit, mirë po jo në asnjë rrethanë personën e fjalë apo edhe disa tjerë që mendojmë që në 4 vitet e fundit i kanë bërë dëm jashtëzakonisht të madh Republikës së Kosovës. Mendoj që kemi të bëjmë me një grumbull njerëzve jashtëzakonisht të madh të shumë korruptuar. Dhe në anën tjetër, pra, këta të korruptuarit duhet me u solidarizu me këta që tashmë kanë fillu hetimet ndaj tyre dhe e shohin si të vetën mundësi një përplasje me organet e drejtësisë, ndoshta e shohin si mundësi që mundën me i shpëtu pra pikërisht ndjekjes penale dhe përfundimit në burg nga krimet që i kanë kryer. Pra është e qartë, ne para dy dite kemi denoncuar prap aferën në fjalë për cilën ka pasur edhe bastisje dje, dhe sot në qëllimi kryesor i kësaj konference ishte pikërisht pra edhe denoncimi këtyre abuzimeve dhe kërkimi nga prokuroria speciale që të fillojnë hetimet, sepse në gjë, hetimi i kësaj çështje, sidomos të energjia elektrike, është shumë më komplekse se sa hetimi në një çështje që mund të jetë aferë korruptive në le të themi brenda Republikës së Kosovës, sepse këtu kemi të bëjmë edhe me bashkëpunimin juridik ndërkombëtar të qeverisë të shtetit të Kosovës me persona juridik jashtë territorit të Republikës, jashtë shtetit të Kosovës për ta zbardhur këtë krim. Pra kjo është shumë më komplekse, sepse këtu duhet pra të kemi profesionist, prokuror, profesionist jashtëzakonisht të përgatitur mirë, një task force shumë mirë e përgatitur në mënyrë që të marrë siguroj informacione edhe në Shqipëri, edhe në Kroaci, edhe në Bosnjë Hercegovinë edhe në shumë vende për të këtyre akterëve që janë të involvuar. Fotografia kriminale në shitblerjen e energjisë elektrike në Kosovë nuk përmbushet vetëm me akterë në Kosovë. Pra këtu ka njerëz edhe jashtë Republikës së Kosovës sepse ne shohim që këtu janë kompani që janë themeluar nga shtetas të shteteve tjera, pra kemi qoftë nga Shqipëria apo nga Bosnia apo nga vende tjera, këtu duhet me pa një angazhim shumë i madh i prokurorëve shumë profesionist për me hetu një çështje tillë, sepse është shumë komplekse. Pra bashkëpunimi juridik ndërkombëtar që duhet ta bëjë këtë rast organi i akuzës, prokuroria e Kosovës është tejet e rëndësishëm jetik për me arrit me pa fotografinë e qartë të këtij krimi në çështjen e energjisë elektrike. Për mua është hera parë, unë as nuk nuk pas më pas dje, për mua është hera parë që po dëgjoj një diçka të tillë që personi në fjalë pas ka qenë në një formë në një tjetër aktivist dhe në një kohë, pra po flasim për prokurorinë speciale, ata janë njerëz të cilët besoj me prokuroria speciale ju e dini ekziston që para shpalljes së pavarësisë së Kosovës, edhe pa një pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, pra që në kohën e UNMIK-ut, është themelu, pastaj është fuqizuar më tutje, pra kemi prokurorë të cilët janë të angazhuar dhe të cilët në vazhdimësi kanë qenë në krye të detyrës për ta luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin. Pra nuk ka kurrfarë lidhje këtu dhe unë inkurajoj prokurorët e prokurorisë speciale dhe gjitha dhe atyre të themelore që të angazhohen që ta luftojnë krimin e organizuar dhe korrupsionin kudo qoftë, në cilin do nivel qoftë. Është mënyra e vetme për ta shpëtuar këtë vend nga kjo e keqe e madhe që është korrupsioni që vendin tonë po e kanos në vazhdimësi.